Prokuroria e posaçme me antikorrupsion dërgoj për gjykim ish drejtoreshën e kadastrës së Durrësit, Raimonda Dashi dhe tre pjestar të grupit kriminal, Besian Ramaj, Leonard Ramaj dhe Ardian Malasi. Dashi është përfshirë në disa veprimtari të kryera pas vitit 2018 sekson SPAK në bashkëpunime të pandehurit Besian Ramaj dhe Ardian Malasi. Ish drejtuesja e kadastrës ndimoj grupin kriminal që të fshinin pasurin dhe pse dinte që ishte kryuar nga veprimtari kriminale. Përgjatë kësaj veprimtarie, rezulton të jetë përdorur kryesisht paraja në dorë e cila është integruar në shoqërinë Ledio 04 SPK me ortak dhe administrator të pandehurin Ardian Malasi për të investuar më pas në pasuri të paluajtshme. Shuma e parave të përfshira në veprimtarinë kriminale të pastrimit të produkteve të veprës penale rezulton të jetë gati 1.2 milion euro. Sipas akteve të dërguara nga autoritetet e drejtësisë belge, Besian Ramaj dhe Leonard Ramaj, vëllezër mes tyre, janë dënuar nga autoritetet belge në vitin 2021 për vepra penale të lidhura me narkotikët, ndërsa i pandehuri Besian Ramaj rezulton të jetë i dënuar për vepra të njëjta penale në vitin 2012 nga autoritetet e drejtësisë norvegjeze. SPAK ndërkohë ka sekuestruar prona, dyqane, apartamente dhe troje në Fier, Tiranë dhe Malakastër, një shoqëri tregtare dhe disa automjete.